Reni, e se më përdurat e kërë, si ta pështet këtë thupër, e lojtë se ti nuk e gjishtat, të vëllin, merë nuk e përdurat, kur të ma kalon, për i po që e shëmë, beri valha, një moment, do këtë, likura, më rodë të ukë. Maca po më kalëzën, një njerë në fillim për minin e ju, qëfar kohë e u konë për minin e ju, edhe a ko dalim shumë pej sët? Unë jam i di ndonë, 1945, me 10-in, 4-in, do të 10 të aprilit. Atëherë jo dysh kushtet e mija, për përplasë në përgjithësi, jenë konën shumë kushtet, do të ekonomike e kanë fjallën. Punë, skesh, fuqi, kulturë, jenë konën me bujësi, me bletëri, me të punë që të argatë krojtën, me këdërni, me ketë, në shkollima shumë pak, në përdeti 4 vjetë. 4 vjetë i kam kryne, të në 8 vjeqorë në kumorën, këso për 2-2 privatisht. Nga vyke të në për dhe dokumenta më përmësu, pej 59, tërin 79, këmë punu në Makedoni. Tëri 64 me kualë. Pej 64 të në bënë më traktor, këmë punu në qëndinin Delqevë, në kofit Bogarice, këtë në vitë, për dhe në shku këmë punu në shumë. Tëri në 79. Në 79 unë përcova në Petacian të pëmë këtu të Ferezojt. Tëri në Penzian Motonov përshënë sënë edhe patë përshështë të gjithëm edhe me Penzian Vjetërsisë edhe përvojës punët. Kushtet e ekonomika të herjen konë vish, jo për familjet e me, për përgjithsi për qatë. Për qëtë ajde që të pore, atë me traktor thotë, për koritë për kërgjohë, së mu ishë me dorë rrugë të shatërme. Por njo, përmenimin të mënë përpësat, disciplina, njera, në konë në kollu. Deshte e rinia, deshte e gjenia më shkollore, për dhe deshte e gjenia femnore. Sot përmenimin të më nuk o edukot, asë në shkollë, asë në prind, të prind, familje, asë në rrugë, asë kërkonë. Jo, asit, martesat atëherë, njërë konën me unë, mëse dhe vëshën Sheshnijës, e ku posëm për shamë një vojtë, atë ku shërinë një tatë, të edhe këtë edhe në besim. Shumë, janë konën atëherë ma nivel, se të sotë dhe... A e ku martesat matë mirë është ashtu? Përmjërimin të mënë përflasë, të ashtë se cëllit dhe, se jam pare opionit, se cëllit mënë të me thonë në disha, për në ashtë edhe mënë të me më shohë, në njo që si vjenë përstati, për që është e tyne. Sotë, begenicët, e berë, e bonë, bethmi me ketë, ja përplosë, ja le, në kona të kalune, të ishin femna, ose gruja bërtunit të në në fraj, i ko për familjës vetë, ku ka orë, njo për burët. Sot, asë për prindit, asë për burët, asë për kërpunit të heqë. Që kërkosh, ka do ladronë. E që ka kanë ndryshu, a thu që kanë ndryshu që ka shumë respekti, mor nuk është i njëjtë. Pse, a thu? Respekti se një mësë pori në shkollë, që a detyrë. Unë për vetë i përflanë, që ata 4 vjetë. Jo për ditë, për bajke e vaki një herë, 2 orë një, datë një kom të djotha. I dashmi. Atër ma punga, me që gjima. Ne kush me jemi një atletikit, edhe komë dhe këshirë këthejt e komëve. A i kitë prej një esë, më përdurat e këshirë, si ta pështet këtë thupër. E lojtë se ti nuk e gjishtat të vëllin, merë nuk e përdurat. Po zëti shatuj në shpe prindit të bëzavit të më ka rej arsimtori. Arsimtori që kanë të komë. Asë atër asët, që të zënë asë me prejkë, në finim televizor. Valohi vishë angrej e veshin. Mule, co përreci me dhonë dhe klotë, pa i shmend të konë. Me konë i shmend, e rësojnë, e qojnë dhe konë e bojnë, po së mësojnë. Ma ka për da i në zonësat, që arsimtori. Ka të rukëllësh për minimin tëmë, pra për të lasë, e kalunë. E kalunë e ka posa në 10 metër. Në është e ka shku dytën gruë të burë, i ka dhe për me burë, e ka morë mba djetër, mba asit, po prapë, bikë qitën pëshore, apet janë konë ma të rahatshme ajo ku se e sotit. Po dohen për ditë tash, për shamull. Si po njëftohen, nashtë të shkën 2-3 vjetë, 2 vjetë, së marë të e bordë, të poshtë e përpjetë asit, për një latë dëgojmë, deshka gjinia femnore, po deshka gjinia bashkullore,
Sekter, që fjola sekter, a u shë Makedon që atu, që atë vetë nuk e di, e shakotën atë. E pësa thu ka orët këj vakt mes qifte, mos, s'po janë njetë, si, si që shenë koma herët. S'pe kanë respektin. Ato... Ma shtabullin atër e kanë respektin. Të vjetë kesh para fjolit, se unë po thonë, unë për veti, me një vlogë më ka dekë, edhe shohë që më ka dekën, kushërinë e kemi posë me dvavit. Kemi posë në kohë atër më morën me dollë, mës me dollë asit, absolut, të këtë jetë jetë notë, që më ka orën në dhomë, asë më ka njoftë, asë këmë njoftë. Po kur pishonë të djemë të mi, një pa të mi, 100.000 herë, për vlasë, për të nërë, për shpirtin tëmë, jam konë në ikë nukën që në të këtë atësatë. Po, të njerë, njerë po dolin të shëtitën. A, unë qërtonë, qërtonë, pja inë që dhënë, kejti më pucat, e të rojës zemrës. Sa ko, mas po me livret. Livret anë më shme livritën. Sa këtë e shme kualë. Po, po jam në shme, jo të shme javosh. Zinjirë, të kërke, e shte me shme. Ketë pak një nga e, që kur fajnë, e furt, kjerit, atraktor, ta, u më ne ke koli, ka kërshvinës vero, se e nashke dhimta. Ka vesha, ka se të lisan, atër e punën ma nivel. Janë punë ma nivel. Ka posi respekt. Me dollën, pa prodhaka me dollë asit, para vjerit, para konotit, para mingjit, ta. Jo të ke pari se shatë. Sot... Sot po thush edhe frajt, ja kanë kan gjitha? E, jo s'ko majhë. Gjitha, për shpejat me njimin teme. Ta dhe se të lidi dhe ato vetit e veta. Vetë, shumë e vetë. Jo, a ju kujtohet që shumë po martesa ju? Martesa ju në mësit. Mësit. Po, ba gjyshe vla, që ta shumë, se pe pshatit, ka shore. E këm posën, ba gjyshe vla. Po ne, se në në një asit, ajo në bosh për martesa. Po, edhe të rëgjit një, imi martu ketëri. Unë për dhejti, në fund 63-tës. Ja martu e, pas unë, asërme të porfjush, 18 vjetë për otës të këmi posë. Për shvini bovës e këm posën, granimi jo që i mi kom dorë. Për kohën kom që asitoj, më mirë me kohë, një t'ja bojnë golin që tërkush, se bja bojnë golin. Të ishin për pora për shtë dhe kërë, më s'ma vretë golin sa mori, me një është, nërë mua, a dje, shka të letë bënë, e që to jenë punë. Në gjashët e gjashtën, në vjeshtë, o shuve rrëmër. Edhe shka më shua tërë se dishmi, trafaz, a më në faz, a se shka unë, o shu rrëmë edhe ajtë, pipucit me kofi të nëzirë rrëmë, për gjonë, për me gatu. Ta është edhe ma para të regova, u mërshme me bujësi. Bajke vakina vetë për vetë, mikon ka dablik, ka 20 argat, 25 argat, fuqit punë të prashit, dyjar në ditë bukë. Me silë edhe në drejtë, edhe të me minuta, se ju hatë kur të bunët, që e bukën. Po, me minuta. Edhe gjinje femërë, granimi edhe atër kanë posën bukëtje shumë. Që ta është e ketë me dyme. Edhe i djenë mërzi, mi thonën, burri për menej, që të ka një kofë se merë një shoqa, që merë dikush. Allah i në më të mëllot, që të të shmja që që të merë. Së për respektojnë më burin që ashtu. Unë tash, herët pja më të në impulsin. Herët. E të kuha e musafirë, apo më kalëzën, qysh jenë orë dhe tërë musafirë? Të kuha musafirë, unë për të kalëzë që i përpora, 5 me 5, e tash të kanë bërë punëtëri për më rujë dhe mobile, 5 me 5 e këmë posë koridorën, me në mura, 5 me 4 konë në koridori, në Ramazan, i fash më lesa, për musafirë, një notë mësë me posë musafirë, në vdake, që parit se shka. Për natë ka posë? Për allohi, për në rodhë, në herë mujë me bo benë mujtë, a dishteke në herë, në Ramazan, për në se pej firoje, për që 100 vjetë, boba jam rëmeti po shpy, ka orë për firoje, për po të në ashin ato, bile gjdo të pramte, me nëjë deri, me nëjë të mi prunë pazor, në Ferezaj mi shqit, e për firoje të mujë ke me mri, arke bunke atë, sa bolle i qitke, u shqitke, dalke, hypke, me nëjë kore, nëjë qitke, për apet më kësi me bujt, me shku në thonë, kemi posë në shumë, e mi qasien, të tove, në shkupe, ka mos, i mjenë, për pora i mësafir leki, o konë në kullu. A u gëzësh i kur vishin mësafir? Bolë. Për valoj, një fëmi morë, zëtë e këmë posë edhe me këta qëpë, një fëmi morë, se ka shore, a u kësh mësafir, te i zetë, te i dodë, te i gjëta të regotë, ko shtrutë, me lome, me ule, ule, fitilin pas me sa gjitë të dozi, shekë e plunë një kështës, në havoj të lujë, të kështë, kështë të lujë në të atërë, po lushin filgjone, lushin kapuqe, lushin, i të ishin një farë lujë, badi balak, u bashin ketë rreth, e lithëshin një marhom,
e drashe të ne leshe ne, e qata që e dhonë ke marho, ma thirë, të baj ke shpinën, vonë, asu e ne ke kush, asu asit gjithë, pa e atër kushtë, jo dhoj ku pira të zi, ose kungë, të një kungë, zi, ma dhorë, këmjo që, që është një të mësaferë, që ata shekshë, në, që kur mjau që, sot, ke dhe ka një pullë pjek, për shash, që është u gëzësh, gëzësh, kesh, ku me mojtë, friza jo, gjëmë dhe zotë, ku me mojtë. E mësafirat sot, a qysh që shokë i raport, a thua, është njëjtë mu? Kësh farë njëjtë, kësh farë njëjtë. Qysh? Mësafirët, kur po vinë, është njëjtë. Po jo, mësafirët e sotë, për zotë. Mësafirët e sotë, në posë në birë me pi, në posë në... A, që ato, jo, që në, hajte, haqia, hajte, a shërna në fada këshon më shuatë, në përri që kanë për jo shën. A po shka një shpesh në ikon? Po, ku me shku? Ku me shku? Bo u oda tash, nuk o bo, për di, përda e ka unë prezerim se këse kemi punu shumë para lukës me drosa, që është me gje, faru, da farë, ta aset, me ta minë edhe ta që taj, dëshu, të to vës, tash më të botë, një bojë dhe një shokë që të martu në, e martu e ke djollin. E kishtë thonë bobës vetë, të rikë të shokë të Kosovës, të kom shku unë, a në të rikë ka la blikë, po të erdhën. Unë me një djollë dhavit, edhe a i djalli dhavit me gruë, në kamjanë, për funit e të uvës, rësë rënë të që po këtë skajë. Ma zhitë që të natë për dhinë. E ai shoh që në hongjëm në një tavolinë, ajo vojtë atina me gjithë të kohër, po murë mërë kështë kërë, bobë në vetë, prindë në vetë, që e e menë kështë familje. Ne se u rrimë, e se po rrimë. Ai shoh që pëmë thotë, a gjë latë, që latë dhe kamë në urnofa zë, tere që një di vjetë, me një restorant, pe kemi pas dane me perde. Aja këshin, kesh atër me thotë, të që një di vjetë, e kam, ta shë e pa ilë shumë dhe ma bishë të gocën na. Pa shë zotë një 4-5, keshë me avlija. Po kur që ishë me këtimi, edhe ma zi që këto, o përdi të e sopi, po shakë, ku e ba, po ku e jo, po njerë të bojnë, se ku e qaj e ku. Ta shë imin të torë, edhe për porë të torë, të torë, dhe torë, dhe torë. Po, në shimi e bojnë njerës. Atër mdo këtë kanë zgotë martesat me ditë, kërë e ka njësë pejtajt e së diri... Prej, të njësë dikë ditë në tomë, ditë agravës... Po, pej, të asë pa janë konë në dyqyë, se të në njëpe, sër njëpe që të unashin. Plorë, sa në edhe, ma fatë, tek të jertë të një kua, janë bartu në tajten. Po. Shumë i ca në tajten. Po, pita, se përshka të në kërë zonën fëqia punëtore, në përpunat shtetit, me punu, e këthyr dilo, po thjarëshin shtungën për mëdej. Momi, edhe tek të jertë të tonë, atë mund të krota në najdela, najdasha, najbirt vogël me prej, me që njypate, të njypate, me të të këto. Po qërë që knashmi, që të kishme hongre me pi mirë, po shua që knashët. Po thash, i kushtët, me përdëthone e jërkonën, shumë të asit. Po knashëa, dashnia, e shua që te mikit e gjithë shkojt, o konë kullë. Me siguri e keni respektuat. Shpesh anë me këta shokët e të tohët. E i thamë, hajtë me, i, hajtë qiti atë shaka, atë qiti të atë mahija taj mo pejët. Kemi pashku një vjetë me dy vlazni, matë dhejtë, në kanë dhejtë, dhe të rabet që po shpyrti, dëmish dhavit, shotit, goqkës, dhe shokët e tohët. Në thonën kemi shku, në thonën i mi këthy një javë dhejtë. Edhe ata ne u dajtëm jednushëm, së për një një dorëkën të, drejkën të, që është të anën, me shka mëjshë me vësit, vishë ta me mërinë, të tjetaj. Dytë ndimë erën të na. Tri netë, e tri ditë në teme, që është unë goshkë, së më në maholla. Zaskoke, këmë të keme shakinja, e kemi morë, me gjithë në shashtë vetin, këndo, luj, pizë, gatë, atë dhe ku e patëm që e luaj e badi balak, një këshërin deshe, ka punë, të fusha pajtimit, po ku një gotë, si plep. A ty për më dhunën marhove në mu, po më që ishë në të, për që orë. Këtë të mishë në i lohën nëtë. E, kur të ma ka dhunë, për i po që e shëmë, beri valha një moment do këtë likura mërodë të uku. Besë, gjegë e pak, edhe të bojë gora, me së kërri të rejova një muja. Për thamë, me të por shpyshe që është, më kryke. Kore, më largë e këmishë dhe bajitësën.
ta po të ketë e pe via via, ketë a likura të pa që ta e gjovnit. Ta më lehet se pe ditë. Asë mu jenë nuk po shatë po thamë, asë, po ta shtë shtrojët pyti, qitit ja ta knoqa, qitit ja ta mahia, banë ma ki që asë jam gjorion, punës tonë, ose të tenë, para një vjetë, a dyje, e dhe ti, e po e që shumë prej e kaj, po atë punën më, që nështë atë tjela sonës të po gjë, po minë njerë me blena, për keq e shtina gjë, për porë më fërë shka dushe, fërë shka dushe. Si njerë nështë allë keni respektu një një tjetërin pak më shumë. Kemi respektu, si ka jetë për atëri për... Për unë për të ka të zëjtë, një hovë, do të goshinë të fshinje, me këmë boja, e që a gjërë fushë, pa të morë në akshtim, ma shumë e ngreke traktorë i këmë boja, se këmë, shi pa nërdesh, ishin zaglavitën a dene, edhe ju kishë putë një zingjirë. Ka mujtë më këmë boj me livritë, roke, shi, i këmë quen të pjodës në shpe, të këtu, ka bëgjike, ka rruga në tonë tatak, kërë a vyta qela, 4 veta, 5 ata, kështu ujë, shpët, a djene granimi, te këtu i bukën më ngërë për veti, si ka rrë, tisha që pa bukë, pikujt, petica, qashtu të petica të gauqët, këmë shumë në vrapë, do të eshe, këmë që, denin kërët dërheqën i këta të eshe, vishë këmë thonë, grove të shpia, më të prek një bukën, qërë pasha zinë të bollit, jo më brola disha, po të kesh e të aqitë si shqyë qërën të kërën, dikush, buqën me gatua të, që që një thëshme atër në kredonë, në disha bashkën zgjidhje e thanë. Qështo, qështo, ne me gjithë një vlota isha e i përshpy, jo e tha pleni ju rahat, tha bolin e hekmi pjesën të ullë, se dhe në kishmi atër kumbaj, kemi shku, jo kemi mundu, e kemi rrëmë me traktor, tek të jertë i kemi qitnu dhe imi përshëndetën me ta. Pe valoj që taj vlo me posja, djor vloja, e këtë në kryt me njën, kështë po të shohë, dishtë i ke të, që aty lidhë të nej respekt. A pi më nga në qaj e kohë që ashtë me... Pe valoj sa dush. Mu për vetë, për të në gjithë për vetë. A i kujtoni në jarë me shoke me... A, po i vërësimi botë, po bëdi ho. Kujtë gjithë ditë në gotë, që për vetë, thash, që gjithë ndëllqev një zisoj bashkë kufi, 75 km për te Koqonës, 7 km kënë kufini për aty i Bugarisë. Me gjithë se Makedonë, po që shtu, kënë pa kryu edhe në përshtypet e ta, për atë atë, Belenjov një i gremës, se këtë gremë e thirëmi, po ta në loqë, dorën, a bashkë gremë e centrë, o që di. Edhe, më shkope kërë, qërë, për, i vërë, jo, të, i mirin jo, i banë të fola. Ata të tajtë një kohë, a djene, edhe me pa mytë, pa hiri në i kanë, së ma mërmenja asë që kishtë thirë, dikush me dhonë deklerotë. E të dhajtë, livritë. O, të ikshme me kohë, ka 2 ditë e 2 netë, bajke vakina tonë, kushka ikshme, 3 ditë ose 3 netë e 2 ditë, se nga rëkojshme i shumë të gjije. Minjerë me decidimit, kryjë ndorë, sikur ata tërgashtu, të ikshme përpora dashën verët, e të i ri, i si batu, me do qodre ngreshin e haqë, ashtu me dherë një dinarë, për familje, për kuat, mi hek për shpenzime. Kur me të nolën, kush parodhë, a shakin në kota, kujtë të shkua, shkajtë të përë, ti, ti. Sëtë, në qitë ko, vëlloj në bortonin me posë frikë, me dollën natë. E rinia, batë sëtë, qësh po doke në rinia? A janë nivel? Po, e rinia që farë mire? Që atë si ti poa? Po, e një batë porë, po 2-3 dite. Po, nuk e di ku i tha, shqituarë që edhe që kone kemi pusë. Këtë mija vëgjën, të ble cigore, për vetë mojnë menë për pora, s'kisha për zonë, u lagaret ke paqeta, aso kushtonë, të nejtë përthej këmë dino. A mi 3 copa cigore, a 5 copa cigore, të jasi. Ta është në zonë sëtë, të mu, promë asëtë, se kiza me drogë në përshkullë. Ndojme këtë, që betë, përdojme, për se dhja këtë sëtë, se këtë, a i përbun për drogës. Shafritit për asoj rinje. Zotin e rujt, të rrasin një grosht, dzerë, pa marë parës ju dishe, shapritit të në motër, tjerë ku ka dhëmë për një, gjithë ura, një ura, cita, lamë të mirë. Njerë për njerë, rinja, vishë vetë natyra, që e ka kryu, që ty bënë posë, gjo, asë për shkollës, asë për prita, asë kërkonë. Prinë që në për shkollë e tharë, asë këtë zonë me re, asë arsiptori, asë gjumë një zotit, ku, shumë e prita.
Së ku një kofshë, të këtekshë, kërpeshë një atë njënë pjeqovët, të alëshejshë fushë, shkapritët pjecojna. Vesha, po të velqene e trive? Pa i vesha e ka një nëpë, e ka zgje një verë, do farmerë ka copë-copë. Albin e ko amnin, e po keshë Albin Kurti, këta ma ti, amnin Albin, nuk du që Albin Kurti, që du, një dit e plëtishme në solon. Albin, hebre, a gji, të është du me dhejt një shka, të është me më kallë dhejt drejt. Po ka gjitha, të këmë rrata në hera, se di ke ka bja, të shë, super rra, po, të jam e thashtë një shka, më më bërë në më kallë. He, të është zotin e rujt, me pos për të komjës, a për krizës, me qita patos gujt për joshna, me far druni kisha mujt me qitë ca kak, me dorë me shku dikon. Kur shka ju në kështu? Po jo me vishë të gjinja, vetë e gjinja më shkullur, fendore. Desh. Ja, këto ma të shnajta janë. U përpora, logje ta me topa janë të thirmi, baba gjera me të poshpyrë të do pleqe, po ku i bleke në njo, një por tirqi, në shedi tirqi se që shenë. Pedro ja kë, kushe i nja kë, kre, Allah i dhe, sa të mëshme si boj, për shka da, le ta gjinën me dorë në kun, një dorës ma pisa, dykun me shku, për qëpa, na, të gjeti një pjatirë që, në, unë përpora, vetë i bëri përpora, pleqët, qëto, edhe në minjë është falë shpeje për matë, pa posën horna të arnun, ro, vishkuri ka pjetë tri, një ku, se s'ka po, në po nga, një kurës. E sëtë më ndryshë. Sot kushtet nga të zotë, kushtet nga të zotë, pa janë të knasht, asë pakje, të knasht janë, a për kushtet, hini të 1200-300 shpi grej me taj tirë, pe ketë logje, së ba mërë menja loja që gjonë të dikon një kresë, pini që të dikon një dy funda në kresë, se bje më ki dhe petë edhe mishë, a kënën kush, së kënën kush. Knasht janë, knasht janë. Buka, buka që të e pedidhëm të në me buka. Kokër, shije, buka, më nuk o, se s'ko asë inspekcian, asë ko gjomë dhe zotë. Shtjelë, një mikë, me shvijet se kemë, i karbetër, i bje adje, në para borë. Luan e kuamnin, luan, ha, a gji, ta shtë i ki punë të mirë me grohë. Se, ajtë të minu që për bukë. Ta valdoj, ta jo vishë për të tërësime, po gjithë kënë me të mënun, shëjtë të mënun, bre, ma kvalitet. Meni është ashtë përson të krisë kvaliteti, po shka, disha supa, disha ujë, shka da qërë, vishë le të hekin gollën edhe qërë, bëse edhe ke, ajta e pithu e gjellë, e da përpora gjellë, dhe të ishme, qenëve ja gjome, kur ja qëtë shme, që ato e kemi thonë gjellë, me pa thonë përpora, hadë gjellëtore, nërshin sa nga të rrugë, kishme e të hotë, e që taj gjellë. Qëka ju kështë thot për të fund në rinis, basë, rinis të? Qëka ju kështë thot për të fund, ose naj kritika? Rinis, sot ju kështë apelu për vetat me njëmë temë, e të kushtash është edhe mundët me më shohë e sënë, thatë mujtë me posën kujdes, të vetë vetëja vetë, të rethe vetë, për dhe të familja vetë, dhe të familja vetë, me posë kujdes, këpohem, me posë kujdes, shkau të hongë, shkau të pije. Që ta është shaponi, se të dollë, shabos, hajde him e pim, ka një kofa, ka një sokë, vësh largosht të, ku idun, shapjo qëtë, në gotë, do të me posë, përpora babacin, 160 më ka jetu, që atë ujnë parkeratë, era me të poshë pyrti, bire, theke, pat pakaj shmin, më sërre, u shtërke pyte, për shumë të bu mu i pakaj shmin, kesha, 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 ja, theke, hen, dikush vetë, a me se po e dozin, valoju, pa kështë vetë që ta i ko shokë me që ta rre, e për që ta se ke me a i që në kohë, e që ta i pesha ke, a e pip ka në kohë, e pip, po ti ju ku i të hi, ku i të dolë, më për vetë e temë, ju vish rinjes, për dhe treja, ju apedoj, të kanë kujdes ma spori për trupin e vetë, për shnetën e vetë, për rethën e vetë, për familjën e vetë. Edhe të na ma gjanë, që më kërë qësë e se për veti, ose ti për veti, për familjë të une, o shaki bekon të i për muë. Shaki bekon të i për muë. E qëto në të tritë, shumë kanë